Gjykata e Kombeve të Bashkuara dështoi ditën e sotme të detyronte Izraelin që të vendoste një armë pushim në Gaza. Gjykata e Hagës vendosi gjithashtu të mos i pushojë akuzat për genocid ndaj Izraelit për atë që e konsiderojnë ndër konfliktet më të pazgjithshme në botë. Gjykata është plotësisht në dieni të tragjedisë njerëzore që po ndodh në rajon dhe është thellësisht e shqetësuar për humbjet e jetëve dhe vuajtjet, deklaroi Joan Donoju, kryetare e gjykatës.